Blede, domethënë në 26 mbrëmje 26 korrigut pothuajse në 90% mediave në vend syri televizion fakt nuk ka qenë pjesë atyre mediave, por dhe media që janë shumë pranë shoftra dhe rion dhe lijet apo të majtës, apo që kanë pasur gjithmonë informacionet të dorës parë nga SPAK, kanë publikuar lajmin për operacionin dhe për lëshimin e 21 urdhër arresteve me cilve dhe prokuretarin e bashkisë rion dhe lijet dhe të vllajnë e tij, i cili si që rezulton paktën nga hetimet nga ato informacionet që kemi është ndërpërfituesit kryesor të parave publike përmes kompanive të tij të cilat shtrihen kanë pasur një rritje galopante dekadën e fundit dhe nuk shtrihen vetëm në Shqipëri, por edhe në vende të tjera të Ballkanit dhe të Evropës. Për ironi të fatit, nuk pati krisma dhe patëm vetëm një njoftim të SPAK-ut pothuajse krejt të pakuptim, kundër të tjera thoshte që në këtë natë nuk kemi pasur operacion. Pra operacioni mund të ketë qenë vijim, operacioni mund të jetë zhvilluar më përpara, operacioni mund zhvillohej më pas, por ishte një deklaratë sikurse më shumë konfirmonte ato zëra të cilat ishin për operacionin. Përgjithsisht ne në kuadër të çdo dosjeje hetimore jemi përpjekur që nxjerrim informacione paraprake që shumica prej tyre janë konfirmuar. Ka qenë rasti edhe për hetimin pasuror të Erion Velia që fillimisht u mohua, pastaj me daljen e dokumentit u konfirmua ky fakt. Edhe ky rast ishin përballë një situate krejt të ngjashme, vetëm se në raport këtë herë të gjithë kur përprisim detaje të reja nga kjo histori, pra për këtë na vjen arrestimi i Beqet për një dosje krejt periferike në raport me aferat për cilat po hetohet për çështën e sterilizimit. Nuk është sekret fakti që eksponent të mazhorancës kanë përfaqësuesit e tyre në SPAK, kur rasti më flagrant perceptimin tim është rasti i shprokurorit të Elbasanit që hetoi edhe atë tashtu quajtur në masakrën e Elbasanit në vigjilet e zgjedhjeve të 2021-shit. Normalisht që SPAK sikurse sot zoti Dumani u tregua krejt kopratës në raport me detajet për dosje që lidhen me eksponent të mazhorancës, edhe SPAK është treguar shumë i kujdesshëm në të gjitha veprimet dhe mosveprimet në raport me zotin Velia dhe me eksponent të mazhorancës. Çfarë ndodh bledi? Në datën 5 korrik GKK ka pasur një njoftim për masat e reja për Namik Simidhiun, i cili është një nga antarët e komisionit të inceneratorëve, dhe ndër të tjera shprehje shpërdorim detyre në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Po kur flasim në kuadër të grupit të strukturuar kriminal, një ndër arsyet kryesore sepse SPAK është kryqëzuar për dosjen e inceneratorëve është fakti që nuk ka hetuar qoftë inceneratorin e Tiranës, por dhe inceneratorët e tjerë si grupi strukturuar kriminal edhe një dosje vetme. Dhe sot Dumani i doli në mbrojtje dhe tha nuk mund të jetë për këtë nga prokuroria. Dhe tha nuk mund të jetë gjyqtari, tha që e përcakton në këtë fazë të hetimit akuzën, pra jemi ne që e bëjmë akuzën. Por latë nën kuptohet diçka tjetër, që normalisht që të gjitha këto shënime, të gjitha këto qendrime të gjykatës do merren parasysh, dhe fare mirë ne mund të sjellim ose mund të bëjmë një analogji me rastin e gjyqtarit Bani për rastin e zotit Beqaj, që te i kaloi SPAK-un dhe orientoi SPAK-un se si duhet të shkonin hetime që shkonin pikrisht tek zoti Beqaj. Kjo deklaratë e Dumanit Elker, kur thotë që nuk është gjykata që na imponon neve mënyrën e hetimit, a tregon që ka një lloj po themi tensioni mes GKK-s dhe SPAK-ut? Duhet të kemi parasysh, Bledi, kur fola për përfaqësues të eksponentëve të mazhorancës, janë njerëz me lidhje të ngushta, të cilët për te fakti që avancojnë dosje për qoftë për kundërshtar politik të brendshëm apo për kundërshtar jashtë forcës tyre politike, janë njerëz të cilët edhe marrin informacion dhe diktojnë informacion edhe diktojnë hetimet në bazë të dhënave që ato kanë. Po ku është problemi, Bledi, që u vura reun sot nga gjithë ajo konferencë e zotit Dumani? Keni vënë re shpesh që kur pyeten deputetët e mazhorancës rasti fundit kur u pyeten për zotin Beqen, thanë që SPAK duhet kthej sytë edhe nga oborri i palës kundërshtarit. Fal, nëse ne drejtsinë e shohim si balancim, un kam përshtypjen që jemi duke gabuar, pasi drejtësia nuk duhet të ketë prioritet balancimin, po drejtësia duhet të ketë prioritet peshën specifike të dosjeve. Inceneratorët janë një dosje me shifra shumë klarta në dëm të parave publike, që është sterilizimi është një dosje me gjithashtu me pasojë shumë të rënda dhe nuk mund të kemi ne një krahasim me dosjet e mëpërparshme, qoftë edhe me dosjen Partizani, pra nuk mund të jetë i njëjti nivel hetimi dhe i njëjti hetim skrupuloz që duhen, pasi nëse ndosin Partizani, ne kemi dy njerëz që 2013-s nuk kanë më asnjë akses në institucione shtetërore për dosjet për cilat po flasim, Bledian, për Erion Velia. Erion Velia është ende në detyrë kryetari i Bashkisë së Tiranës dhe ka të gjithë mundësinë që të ndërhyjë përprishjen e provave. Ashtu sikur se mund të jenë eksponentë të tjerë në Ministrinë e Shëndetësisë që janë pjesë afere së sterilizimit apo koncesioneve të tjera që janë në hetim nga SPAK.
park, apo për çështën e inceneratorëve, parat po virojnë të lëvrohen pavarësisht gjithë këtyre shkeleve. Dhe un pash një devotshmëri të Zotit Dumani për dhënë detaje, qoftë për 21 janarin që ne jemi të detyruar të zbatojmë vendimin e gjykatës, apo qoftë për hetimin pasuror që nuk është asgjë re, madje kanë qenë vetë avokatët e Zotit Berisha që e kanë kërkuar dhe kanë akuzuar pikërisht SPAK-un për këtë, që nuk keni bërë një hetim pasuror në kohë dhe të mirë fill që ne sot të mos ishim në këtë drejtgjë, ku një njeri që është rezulton tjetër dhe lider i opozitës po mbahet nën arrest shtëpie pa prova edhe pa fakte. Sot de facto Dumani bëri një panoramë dhe një ekspozet të qartë të kriminalizimit politikës, pasi në gjitha këto dosje për cilat ne po flasim e vitet e fundit për te shifa vetmaje janë dosje që lidhin direkt politikën edhe me krimin. Ne kemi rastin e Zotit Megoni Gali, është një dosje që në SBA është avancuar, pra është dënuar edhe për çështën shqiptare, është dënuar edhe për çështën deri paska, ndërkohë këtu sot jemi në hetim para prak. Cilat janë arsyet që ti edhe për rastin e dosjes Xhibraka, që janë dy dosjet më të rëndësishme që duhet kishin vëmendjen më të madhe, thotë jemi në hetim para prak. Prandaj po them se janë që gjatë kësaj kohe të bërë veprimet para hetimore për të parë shkaktë. Ishin në një dy raste, mos gabo.